Do të shrijem me Leonida Musajn, pas pak po, kalojmë në Durres. Mi nuk jemi ende në lidhje me Durresin, do të ndojmë pas pak të kemi lidhje me gazetarin ton Leonida Musajn, ndërkohë që duhet të theksoj faktin se Durresi ka aktualisht 203 të smur aktiv me COVID-19. Është bashkia e dytë pas Tiranës me numërin më të lartë të prekurve. Ajo çka e bën të veçantë por dhe të rrezikshme situatën në Durres, përveç faktit të mbylljes së drejtorisë së shëndetit publik lokal, aty ku pati të infektuar dhe u detyrua mbyllja, dhe nuk e dim se çfarë bëhet aktualisht me marrjen e tamponeve, me ardhjen në ndihmë të gjithë qytetarëve të cilët mund të kenë shenjat koronavirusit. Janë 4 raste të reja në 24 orët e fundit dhe kemi të bëjmë me 3 inspektorë të grupeve të kontrollit që kontrollojnë baret, lokalet, institucionet, pikërisht për respektimin e masave kundër Covid që janë të prekur, dhe kemi dhe një inspektor të autoritetit kombëtar të kontrollit të ushqimit, pra të AKU-s po në Durres, që do të thotë 4 njerëz të prekur të cilët kanë qenë në kontakte të vazhdueshme me subjekte të ndryshme tregtare, me institucione të ndryshme, dhe që nuk dihet nëse kanë marrë infeksioni pikërisht përgjatë këtyre kontrollave, ku do duhet të respektoni normalisht gjitha masat e sigurisë për veten e tyre, por edhe për të tjerët, apo se çfarë ka ndodhur. Leonida, të përshëndes. Përshëndetje, Juli. 4 të prekur në 24 orët e fundit, të 4 mund të themi, janë në punës apo inspektorë që kanë qenë në teren përgjatë gjithë kësaj kohe. Patjetër, tashmë në COVID-19 është përhapur në masë ku në qytetin e Durresit dhe kryesisht në institucionet shtetërore, edhe konkretisht tek personat të cilët ushtrojnë aktivitetin e tyre ose shërbimin, japin shërbimin e tyre në shërbim të komunitetit, pra, të cilët thashë që bëhet fjalë për 4 persona të cilët janë konfirmuar me COVID-19 po gjatë ditës së sotme, ndërkohë që në Durres janë marrë rreth 25 tampone, 4 kanë rezultuar pozitiv. Njëri prej tyre është inspektor i autoritetit kombëtar të ushqimit, është një ndër inspektorët që shkon dhe merr ose bën kontrole të shumta në për lokalet apo edhe në për supermarketet e qytetit të Durresit, ndërkohë që 3 persona të tjerë i përkasin drejtorisë së shëndetit publik, edhe ata inspektorë terreni, të cilët merren kryesisht me vëzhgimin ose me mbarvajtjen e distancimit social në për restorante apo bare të qytetit të Durresit. Pra janë persona të cilët që janë në aktivitet të përditshëm, kanë punë me komunitetin e qytetarëve dhe kjo ka qenë një ndër arsyet kryesore pse ata janë të infektuar me COVID-19. Por ajo që është më e rëndësishme është që ata duhet vjen ata të parë të cilët duhet të kujdes, pasi ne kemi rreth 3-4 muaj që nga nisja e pandemisë që u bën pirë jo vetëm qytetarëve që të mbajnë distancimin social, por edhe